Përveç shpes dhe të presidentit të Republikës për ligjit e miratuar e në seancët e 31 rrëthe të hëndën parlament e pritët të miratoj edhe një tjetër dekret të kreut të shtetit Bujar Nishani. Këtë të mërkur, presidenti ka firmos u lërgimin nga dëtyrat të ministrit për mardhenet me parlamentin Ilian Celibashi dhe emerimin në vend të ti të e mërmën felajt. Pas dhe të kreut të shtetit, pritët votimin e parlament më një shtator dhe më pas betimin e presidencë, në, në mënyrë që e mërmën të ullet në karikën e ministres për mardhenet me parlamentin. Lërgimi Iljan Celibashi nga kabineti Rama u lajmrua më një gusht, por për shkak të pushimeve të parlamentit, cili bashkë qendron në detyrë deri në fillimin e sesionit të ri.